Vendi kundër të cilit luftoi Prigozhin, Ukraina sot shënon ditën e pavarësisë. Urimet për ukrainasit kanë bërë edhe liderët e Kosovës, ishte vetë presidentja Vjosa Osmani, cila ka thënë se në mes hijeve të një lufte gjenocidale, shpirti ukrainasve mbetet i pathyer, andaj ka shtuar se i uron popullit të guximshëm të Ukrainës gëzuar ditën e pavarësisë. Ndërsa ministri i punëve të jashtme Donika Gërvalla tha se Kosova e din se çfarë nën kupton pavarësia. Sipas saj, gjithë qytetarët e Kosovës e kanë ndjerë agresionin dhe luftën. Andaj, sipas Gërvallës, 24 gushti është ditë e historisë, qëndresës dhe pavarësisë, duke shtuar se Kosova qëndron krah Ukrainës, karshi luftës me Rusinë.